jetonte me nënën e tij, por ka pasur një konflikt me gjyshrit, njëri prej tyre është arrestuar. Kolegja Enkleda Arapi na përcjell tani më tepër rëndësinë në lidhje me këtë rast. Enkleda, të përshëndes, një denoncim që vjen nga një nën e dëshpëruar që kërkon fëmijën e saj 3 vjeçar. Së pari, cilat janë rrethanat e kësaj ngjarje? Me thënë të përshëndes, me fakt që prej të shtunës, 23 vjeçaria Ilej Gjuni nuk ka rënë në gjurmët e të birit 3 vjeçar, i cili rezulton i zhdukur tashmë prej 4 ditësh. Ajo, si të bëtë shtunë, e kishtë ndërguar pikërisht të këgjyshërit për të qëndruar disa orë, ashtu si ku të vepron të zakonisht, por në momentin që ka kaluar shumë orë, nga momentin që e ka dërgjuar, ka tentuar të i kontaktojnë në telefon gjyshërit dhe ka fundit nuk i jam përgjigjur dhe në momentin që ka shkuar në shtëpi nuk i ka gjetur aty dhe në pas në panikë sipër ajo është drejtuar policisë së Durrësit për të bërë edhe denoncimin për katës. Në fakt fill pas marrjes së denoncimit nga ana e policisë janë vënë në ndjekje të gjyqit të 3 vjeçarit, i cili kishte marrë dhe fëmijën për ta mbajtur disa orë dhe në momentin që e kanë shoqëruar për në komisariatin e Durrësit ai ka refuzuar të tregojë vendodhjen e 3 vjeçarit, i cili aktualisht rezulton ende i zhdukur dhe mendohet që është me prezencën e gjyshës së tij, ku me kjo e fundit nuk rezulton e gjetur, paktën deri në momentin që ne po flasim. Ëma sqaron se një vit më parë bashkëshorti i saj në të radhë djali i dy gjyshërve që kanë marrë dhe të miturën kanë ndëruar jetë pasi u përfshi në një aksident në qytetin e Durrësit dhe që prej asaj periudhe e ka vendosur që të jetoje vetme me të birin e saj, por që nuk ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë me djerët. Vazhdimisht ata kërkuar që të marrin 3 vjeçarin dhe ta mbajnë atë, por normalisht ajo ma ka refuzuar pasi do të donte ajo që të arriste fëmijën nën kujdesin e saj. Dhe pikërisht për këtë situatë ajo është drejtuar policisë së Durrësit pasi e ka të pamundur të gjejë vendodhjen e të birin dhe në fakt me policinë e Durrësit nuk ka bashkënuar as gjyqi, si dhe tashmë ndodhet në ambjentet e para burgimit për të treguar vendodhjen e 3 vjeçarit. Në fakt për më shumë detaje kemi marrë dhe intervistën e të nënës Ile Gjuzi, si atlet pikërisht referuar edhe situatës apo edhe mënyrën se si ka ndodhur e gjithë ngjarja. U bën sot 4 ditë, më ka marrë që të shtunën në mëngjes edhe sa ka cilë. Juve, kur ka humbur jetën bashkëshorti juaj? Ka një vit e gjysë, një vit e 2 muaj. Ka, që ka vdek, edhe ato dun që të marrin quni, që në fillim nuk ma jep një quni, ka mik me zorë, ato spranoni, thënë që tri me ne. Kush ta mori? Kush e irdi në shpite ta mori? Vjehri dhe vjehra. Do më thëmë vini në gjdo fundjaf, ju aleja unë, jo me liqë. Thënë a i kim të kligji, nuk pranoni, edhe ja këm lën nga që kanë keqë, ja këm lën vetë. E lini disa orë, apo me ditë? Jo, disa orë, nga ora në të mëgjesit dhe në orën tre pas ditë. Edhe që parë ndullit është unën? E ka marë mëgjes edhe se kanë sjellë. Pas të ku shku në ora që të masjellë dhe në orën tre, i marë në telefon ku jeni, pësë s'kini orë, thonë që sta sjellë mo. Thirrja e kësaj nëne dëshpëruar Enkleda sërish bashk drejt për drejt, a ka dyshime policia se fëmia mund të jetë larguar nga qyteti, ndoshta mund të jetë nxjerrë jashtë vendit, cilat janë dyshimet e para? Në fakt fillimisht është deklaruar që fëmia në paktën gjyqi tashmë që ndodhet në komisariatin e policisë së Durrësit ka deklaruar që e ka dërguar në kuks tek të afërmit e tyre, por që në fakt atje ka ushtruar kontrole dhe policia e Durrësit pasi është vënë në dje, nga policia e Kukësit pasi është vënë në DNI nga policia e Durrësit, por nuk ka mundur të gjej paktën në vendodhjen që ka pretenduar gjyqi. Policia gjithashtu ka kontrolluar edhe në sistemin Teams nëse kemi të bëjmë një rast të daljes së jashtë kufive apo jo, por që nuk ka rezultuar që pikërisht gjyqja e cila mendohet që e mban aktualisht fëmijën në një vendodhje ende të panjohur, nuk ka rezultuar që ajo të ketë kaluar kufit. Nuk dihet ende nëse ndodhet apo jo e fshehur në qytetin e Durrësit apo ka lëvizur pikërisht në origjinën e saj në zonën e Kukësit. Megjithatë, policia tashmë po zhvillon kontrole të shumta, por nga ana tjetër po ushtron presion edhe tek i ndaluari në këtë rast gjyshi fëmijës për të bashkëpunuar dhe për të treguar vendodhjen e tij me qëllim që ta t'ia kthejë të ëmës, pasi është në një moshë fare të mitur, është vetëm 3 vjeç dhe që prej 4 ditësh ai nuk ndodhet në kujdesin e të ëmës, por tashmë në kujdesin e gjyshes dhe nuk dihet ende gjendja e të miturit. Dhe për këtë në fakt ka pasur një situatë alarmante nga ana e policisë së Durrësit, pasi është një ngjarje dhe pazakont në qytetin e Durrësit, është rast i parë që denoncohet në fakt një rëmbim
nga gjyshëri të një fëmije 3 vjeçar, të cilët vazhdimisht që prej humbjes së jetës së djalit të tyre kanë pretenduar dhe kanë kërkuar që atë fëmijë ta mbanin ato dhe jo e ëma, por vazhdimisht kanë hasur në refuzimin e të ëmës, pasi normalisht duhej që të arrisë ajo dhe jo gjyshërit e saj. Shkurtimisht, Ankeleda, në fund, si ka klasifikuar policia këtë rëmbim si rast, pengmarje, ndoshta? Në fakt kemi të bëjmë një pengmarje, me gjitha të mbetet për të përfunduar gjithë procesi marjes në pytje dhe për të arritur në një përfundim dhe një konkluzion, shpresa mbetet që gjyqit të dorzohat dhe të tregoj vendodhjen e të mitur, ndoshta në moment që do të përballet me akuzat, ky fundi do të rrihet për sa i përket shejës së tij, megjithatë mbetet për të parë në përfundim të këtij hetimi dhe marrjes në pyetje për konkluduar dhe më pas dhe me akuzën që do të rëndoj pikërisht mbi personin i cili është edhe personi i parë rrezikuar për rrëmbimin e 3-vjeçarit. Faleminderit, ishte drejt për drejt nga qyteti Durrësit, kolegja Ankeleda Rapi, në lidhje me këtë rast tragjik të zhdukjes. Tashmë policia ka shpallur zyrtarisht të zhdukur një fëmijë 3-vjeçar, kërkohet nga nëna e tij.